Rruga vjetër e qytetit të Durrësit, që fillon në zonën e njohur si Rruga e Stanit dhe që ngjitet në lartësi të kodrës së Mojsiut me emrin Tel Haçela, është një rrugë që ka marrë rëndësi për qarkullimin e mjeteve tashmë, si një rrugë bypass që lehtëson aksin kryesor të rrugës Aleksandër Mojsiu nga Mingarkesa, sidomos në kohë piku të verës ose dhe të festave, kur qarkullimi mingarkohet nga mjetet e shumta të emigrantëve. Nëpërmjet kësaj rruge dilet në afërsi të shititores Taulantia për në Currila. Rruga është zakonisht e mbushur, por e lën pas dore në një kohë kur ajo ka nevojë të mëdha për investime, por njëkohësisht është një rrugë e rrezikuar, pasi duket edhe nga pamja si një fragment i rrugës malore të llogaras, por pas një lloj parmaku mbrojtës për betoni ose metalike. Këtu ka ndodhur shumë fërkime mjetësh dhe rreshitje, sidomos në periudhë ngricash. Në këtë rast ka qenë fat që nuk ka pasur në një rënje në pjerësi të kodrës, fundi së cilës është i tejmushur me banesa. Ky rrezik është edhe më i madh në orët e natës, pasi rruga nuk ka ndriçimin e duhur dhe ndonjë fatkesi rënje mjetësh mbi to mund të shoqërojë me pasoja, si për shoferin, ashtu dhe për banorët që kanë banesat poshtë së rrugës. Edhe kazanat e plerave janë objekte që nëse fryn erë furishme mund të rrëshasin në pjerësi. Banorët që jetojnë poshtë saj janë të rrezikuar pra nga gjithçka. Duke u nisur nga që rruga për çdo sinë është në ngarkesë, delsi domosdoshmëri që të riparohen zonat e dëmtuara me çimento, si dhe të krijohen breza mbrojtje me beton, në kthesa ose edhe metalike, si ato që ndajnë autostradat, si dhe të merren masa ndriçimi, pasi rruga përveç përdorimit i përket një lagje historike të qytetit dhe mbart vlera turistike njëkohësisht. Ndërkohë, duke u nisur nga kushtësia e kësaj rruge, si dhe të tjerave në zonë, duhet parë me përparësi aplikimi i sensit unik qarkullimit, pasi diametri i rrugëve të tilla është i ngushtë dhe shton gamën e problemeve.